ta shikojmë edhe statusin e klubit të Bylisit që kërkon që strukturat jenë më tepër të vëmendshme dhe shikon si shumë problematike çështjen e tifozëve. Theksojmë këtu që stewardët nuk e kanë menaxhuar dot situatën që ndodhi në tribunën VIP ditën e djeshme në stadiumin e qytetit të Lushnjës. Është kërkuar ndërhyrja policisë, pas ndërhyrjes së policisë situata është shqetësuar dhe ndeshja ka rifilluar me 7 minuta vonesë. Kjo është situata. Zoti Çobani, diçka për të shtuar duke qenë se ju jeni në kontakte të vazhdueshme? Sinqeruar, ai është nuk është statusi i klubit të Lushnjës, është një status domethënë privat në Facebook që kanë hapur. Menaxhohet nga tifozët. Fansat, po. Edhe nuk është deklaratë e klubit. A nuk është një qendrim zyrtar i klubit? Jo, nuk është qendrim zyrtar i klubit. Çfarë qendrim zyrtar ka klubi Lushnjës? Lidhur me këtë rast, unë nuk kam qenë atë ditë stadion, po ka marrë dhënë domethënë e nevojshme për rastin. Unë e shikoj çikë më thellë, është një çikë si një veprim provokativ. Domethënë edhe këtë do ta delegoja ke klubi i Bylisit, se ka rreth një vit e gjysmë, që një vit e gjysmë përpara ka filluar kjo këto ngacmime, domethënë midis tyre dy klubeve. Pjesëmarrja e tifozave në tribunë nuk ka asnjë gjë anormale, se janë në tribunë. Por unë nuk e di, se pyet edhe në çik zotin Kuriu, por edhe ky ndoshta nuk është shumë i informuar. Pjesëmarrja e një presidenti të dënuar në stadium sigurisht që ngjall reagim. Dhe në qoftë se është vërtet që ai vazhdon të jetë i dënuar, unë nuk e kuptoj se si mundet të lejohet të hyjë në stadium. Dhe kjo ka qenë arsye, sipas të dhënave që kam, kjo ka qenë arsye që tifozët në stadiumin e Lushnjës janë acaruar dhe kanë kërkuar largimin. Pra është konfirmuar që zoti Besnik Kaplanaj ish drejtues i klubit të Bylisit. Pra, njëkohësisht edhe në dijenin tim është i dënuar për jetën. Është i dënuar nga Federata Shqiptare e Futbollit për mos prezencë prezent në stadiumet, në të gjitha ambientet sportive, përjetësisht. Por është gabim ka qenë se nda ditë në drejtuesit të klubit nuk ka qenë pamje të lutem nga stadiumi, edhe pse aty në fakt nuk duket nëse ai është prezant apo jo. Ka kontaktet që kemi, dim që ai ka qenë prezant aty, por pamjet në fakt nuk e konfirmojnë. Kjo është provokative dhe kjo nuk duhet të ndodhë. Biles, kam të dhëna, edhe të dhëna të tjera, për pjesëmarrjen e këtyre. Kur një njeri është dënuar përjetësisht dhe lejohet nga policia të hyjë në stadium, çfarë ndodh? Çfarë dënimi merret ndaj këtij personi? Jo, nuk është vetëm policia në këtë rast, edhe vetë presidenti që është dënuar nuk duhet shkojë, se policia nuk është dosha nuk e di. Në rast se ai shkon, ai merr iniciativën e shkon. 15 ballçiot në tribunën VIP. Në rast se dikush është i dënuar për të mos hyrë në një stadium, fotografia e tij duhet të jetë prezente në çdo hyrje të stadiumit dhe ai nuk duhet lejohet të hyjë në stadium. Sigurisht, delegati ka fjalën. Ai ka mundësi të shkojë dikush tjetër. Për këtë them, çu ndodh në botë?